Margjelo, shumë shkodrane Margjelo, po. Margjelo më ka pëlqyer shumë si emër, sepse kur kam nis me kriju idenë e kësaj sipërmarrje, doja që të ishte një emër femre në radhë të parë, që të përfaqësoj të gjitha femrat që punojnë, që duan me arrit diçka me forcat e veta, me idetë e veta, me kapacitetet e veta, dhe të ishte një emër shqiptar. Kurse si nuk doja që të ishte një emër modern, i huaj, të ishte një emër femre dhe një emër shqiptar. Më jep shumë kënaqësi sepse kam marrë shumë komplimenta për emrin. Në fakt, ka qenë ide bashkë me një mike tonë, që kur ma propozoi një mike timën, kur ma propozoi mu duk pak e çuditshme. Pastaj sa më shumë që kalon të koha dhe unë e thoja me vete Margjelo, aq më shumë umsova dhe fillova ta dashuroj këtë emër që sot kam shumë dashamirës të punës tonë, të produkteve tona që e vlerësojnë dhe që më japin shumë kënaqësi. Dhe jam shumë krenare për emrin, për punën që ne bëjmë, për zejen që ruajmë dhe që po përpiqemi ta trashëgojmë ndër brezat.